إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صلِّ وسلِّم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فلندرمي تكون الله عز وجل بيتي انتيم كركويم dhe vetëm prej Allahut falje për gabimet tona kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu askush nuk ka mundësi ta devijoj, dhe atë që e lën Allahu azza wa xal në devijim askush nuk ka mundësi ta udhëzoj. Salate, selamet, përshëndetjet tona ja dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme dhe shokëve të tij besnik dhe mbar besimtarëve të cilët e pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. E lusim Allahun që të jemi edhe ne prej tyre. Xhamatli të nderuar, sikur që e dini dhe keni të njohur të gjithë që njeriu është gabimtar, dhe këtë na ka vërtetuar edhe vetë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij, ku transmeton Imam Tirmidhiu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: çdo bir i Ademit është gabimtar, mëkatar. Por më i miri prej mëkatarëve është ai i cili pendohet, kërkon falje prej Allahut Azza wa Xal. Imam Ibn al-Jauzi thot: mëkatet janë sikur se gaca e mbuluar me hi. Në vazhdimësi kërkon ajo gacë, ndizet ndër dhe do ta djeg atë njeri i cili do ta prek. Kështu që janë edhe mëkatet. Andaj Allahu mund ta ndëshkojë njeriun më një herë pas mëkatit apo pas një kohe, ku do ta zer ndëshkimi Allahut Azza wa Xal, befas Allahu na ruajt. Andaj thot: shpejtoni në kërkim faljen prej Allahut Azza wa Xal, sepse loti i kërkim faljes vetëm ajo e shuan këtë zjarë të ndezur. Loti i kërkim faljes, loti ati njeriu i cili bëhet pishmëm për të kaluarën, për ato ditë që i kanë kaluar pa e madhru Allahun Azza wa Xal, pa i ranë sejdë Allahut Azza wa Xal, apo për atë kohë kur ka qenë i zhytur në mëkate, në harame, e ku njeriu ndin keqardhje nga pendimi i sinqer që buron nga zemra e ti. Kurse në hadithin tjetër, vendet ku ka lotu syri dhe ai sy i cili loton, nuk do ta djeg zjarri i xhehenemit, i cili loton për hir të Allahut Azza wa Xal. Në vazhdim do të tregojmë një tregim ku tregohet për Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, njëri prej tabiineve, në atë kohë është quar ky njeri për adhurim, për ibadet, për asketizëm, për largimin nga kënaqësitë e dynjas. Njëherë kishte hi një hajnë natën për me vjedh diçka tek Malik ibn Dinari. Ai kishte qenë duke falë namaz natë dhe ka vrejt hajnin që përkërkon në për shtëpi. E më pas i ka thonë ati hajnit: a gjetet diçka nga dynjaja për të marrë ti me vete? Tha: jo, tha, asgjë nuk gjeta në këtë shtëpi. Thot: apo donë diçka me dhonë prej gjërave të ahiretit, prej gjërave të botës tjetër? Ka thonë: po. Thot: falë dy rekate namaz, merë abdes. I ka falë dy rekate namaz hajnin e shtëpinë e Malik ibn Dinarit. Më pas e ka marrë në namaz të sabahut. Kam pyet xhamati: kush është ky mesafir bashkë me ty? Tha: erdhi për të na vjedhur neve, ne e vjedhëm këtë. U pendua një njeri në dorën e Malik ibn Dinarit. Fjalët e tija ishin shumë prekse në zemrat e shumë njerëzve të cilët u pendua në rrugën e Allahut Azza wa Xal. Por,
të shikojmë për pendimin e vetë malik i mëndinarit. Ky njeri që shtransmetohet, thua që në jetën e ti, në rinin e ti, ka pirë alkohol shumë. Nuk ka qenë unzuar që si qduhet, ka punuar në atë kohë si polic i asaj kohë. Thot, u martova. Deshti Allahu më furnizoi me një vajzë. U lidha fort me atë vajzë. E deshta fort dhe më donte edhe ajo mua shumë. Kur filloi dal nga dal me ecë ajo në për tokë, mu zhagit, unë tha pisha alkohol në shtëpi, tha ajo tha, ma derdh ka alkoholin, ma largon të prej dorës, nuk këm linë të me pi. Dita ditës, unë vazhdova që të pija alkohol. Kur i mbushi 2 vjetë, ndodhi një gjë e papritur, e dashura ime, vajza ime, vdiq. Unë fillova edhe më shumë që të pija alkohol nga mërzia, nga piklimi. Sikur që ndodh tek shumë njerëz mëkatar, që kur të godet ata ndonjë fatkeqësi, fillojnë edhe më shumë të zhyten në harame. E për fakt të keq duhet të ndodh pra e kundërta, jo sikur kjo, me shku në harame. Pra duhet të ndodhe kundët atë njeriu në fatkeqësi, nëse i ka ndodhë ndo një sprov, të kthehet edhe më shumë të ka Allahu Azza wa Jall, që ta përfitoj ndihmën e Allahu Azza wa Jall. Thatë, ishte nata e gjumas, dita e 15 e muajt Shaban, piva shumë alkohol, deri sa më zunë ashtë të gjumi. Dhe po shë andër. Namazin e jacista nuk i kisha falë. Po shë andër kinë se po fillon dita e kiametit. Gjdo gjo po shkatrohet. Njërezit po fillojnë morin gjallë prej vareve dhe po ecin turma të mëdhatë njërezve. Dhe kërë u ktheva dhe gjoa një shushurim pas meje, qka të kthehem, qka me pa? Një gjarë për shumë i madhë, i zi dhe i kaltërt, e ka hapur gojen dhe podon me mgëltit mua. Unë duke ikur për këti gjarëpit të madhë trishtues, po iki, e takova rrugës një plak, i dobet, dhe i thash, o migjë, Më shpëto, miq, se do të më hanë kjo gjarë për një madhë. Thot, a nuk po mshe, se jam plak dhe i dobet, nuk muj të të ndihmoj, por i këndej. Tha fillova me ik, për para ishte një lugin e zjarit, tha isha gati me rënë to, nuk isha shpëtim. U ktheva përsëri po vrapoj, gjarprim pas meje, shkova përsëri të ai plak. I thash, o miq, gjem një zgjidhje të lutem. Më tha, nëse ke lënë diçka për hir të Allahut, një fëmijë nëse ke humb, beso që do të shpëtoj Allahu Azza wa Jall. Por thot, në gjitu asaj kodre për pjet atje, ati janë fëmijet e muslimanve që kanë vdekur. Thot, kur afrova ka ajo kodra, ishte një kodrë e argjend, e bukur, por ishte mbuluar me një mbules dhe kishte shumë dyr, por vizlonin, ishin disa gropa në atë kodrë, ku vizlonin sikur se diamanta. Thot, kur afrova ka ajo kodra, thot më thanë, me leket, e afrohu
dhe hapni o dyerdhe o perde. Dhe u hapën dyerdhe perdeja, dhe thët duke unë gjitë atje, pa shumë fëmi. I thash kush jeni ju, thë ne jemi fëmi i të muslimanve të cilit kanë vdekur të ri të vegjel. Dhe u borën tha, turma për para, më dulen për para, me smeje dhe me asgjarprit, dhe u borën buroj me smeje dhe me asgjarprit. Kur atje pash një vajz të vogël, e cile ishte vajza ime e vdekur Fatimia. Ajo tha, vallahi qen ka babi im. Më mur tha, me dorën e majt, më kapi dorën e djath. Tha, o babi im, tha, qka është kjo puna juaj? Tha, ne jemi tha këtu. Ne tha, jemi duke ju prit juve që kur ju kur vini këtu, ne që t'jemi mburoj mes juve dhe mes zjarit të gjenemit, dhe të ndërmjetësojmë të ka Allahu Azza wa Jall për juve, për prindërit. Në vazhdim tha, o baba im, tha që ka ndodhi me ty? O vajz tha, unë po të pyes ty, tha ishte një gjarpë një madhë, qka është puna e këti gjarpët të madhë që po më ndjek mua? Tha o bab, gjarpë një madhë janë veprat e tua të këqia. E kanë rritë kaq madhë, dhe po donë me të ngrënë dhe me të hedhë në zjarë të gjenimit. Po tha, qka është puna ati plaku që takova në rrugë të dobet? Tha, aj plaku, tha, është veprat e tua të mira, i ke dobësuar shumë, kështu që sëmë po të shpëtojnë prej veprave të këqia. Dhe tha, e largoj, tha vajza ime, atë gjarë për të madhë dhe iku gjarë për i u largua. U rahatova. Më uli vajza mua dhe u ul në prehërin tim. Dhe më tha, o babë, elem jeni lillë dhine amenu en takhsha akulubuhum li dhikri Allah, e lexoj këta jetë. O babë, pa lexona jetin fjallën Allahut, ku thotë Allahu, a nuk erdhi koha për besimtarët që të nënshtrohen zemrat e tyre tek përmendja Allahut Azza wa Jall, tek fjalët e Allahut, tek urdhët e Allahut? Pra o musliman, nënshtroje zemrën tënde, trupin tënd tek fjalat, tek urdhët e Allahut Azza wa Jall. I thash po obi, për të uli gjumi. U pendova tek Allahu Azza wa Jall. Shkova në xhami për të falur namazin e sabahut, kur imami në namaz po e lexon po këtë ajet. U përmirësu Malik ibn Dinar. E mësoj fejnë Allahut Azza wa Jall. U pendua tek Allahu Azza wa Jall, derisa u bë në atë kohë njëri prej adhuruesve, njëri prej njerëzve më të mirë të asaj kohë. Lezëm dhe rumë, të gjithë kemi nevoj që të pendohem të ka Allahu Azza wa Jall, por e lusim Allahun të pendohemi pa patë keqësi. Mos t'i presim gajlet të lashet të nabin bi kokën ton dhe ne më pas të pendohemi të ka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahun au zotë dhe na i faltë më katët. Estaghfirullah li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Falenderimi të konë Allahu të azza wa gjall, salatë dhe selamit e tërgojnë pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Vlezër në derum, mëshira Allahu të azza wa gjall është shumë madhe, pa të arsyë Allahu azza wa gjall në Kur'an ifton mu mëkatarët, dhe i thot, o ju robë të mi të cilët e keni tepruar me mëkate, mos i humbni shpresën nga falja Allahut, se Allahu me të vërtet është falës dhe mëshirues. Ai i cili pendohet prej mëkateve, tek Allahu Azza wa Jall bëhet dhe konsiderohet sikur se mos e bë kur mëkate.
Allahu është tepër mëshirues. Allahu është falës. Allahu e don robin e ti, por njeriu nëse afrohet tek Allahu me punët e ti, me pendim, Allahu edhe më shumë afrohet tek ai, që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith kutsi, ku thotë Allahu azza wa jall, kush afrohet tek unë një pëllëmb, unë i afrohem ati një kuti. Kush vjen tek unë duke ecur, unë vi tek ai duke shpejtuar. Andaj, mjafton prej robit vetëm që një hap ta bëj për para, do ta shenë ndihmën dhe mëshirën Allahut subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun azza wa jall të na i falë mëkatet. Elusim Allahun azza wa jall neve dhe familje tanë dhe popullin tonë të uzojnë në rrugën e drejtë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që përmes neve të udhëzojë dhe të tjerët, të bëhemi udhëzues dhe qeles për të mirë, e mos të bëhemi udhëzues për të keqe. Elusim Allahun azza wa jall që të na mëshiroj neve. Elusim Allahun të na laj borgjet tona. Elusim Allahun të shëroj të sëmurit tonë. Elusim Allahun të mëshiroj të vdekurit tonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që kur të ndahemi për kësaj dynjaje të ndahemi me fjalën la ilaha illa Allah, Allahu ruajt, wa aqimu s-salah, inna s-salata tanha lil fahsha'i wal munkar, wa la dhikru Allahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun.